Kosovo Check! Përshëndetje, unë jam Migena dhe... Po nis një vlog të ri. Shikoni pak të ashtora, 11 e gjysmë edhe unë tani po filloj një vlog. Pse ka qëvënd do thoni ju? U lava, do me thënë vlogot i kam akoma gjysmë të thata, mora çantën, sepse do bëjmë gati robat, nesër, do ikim, na, Prizren, në Kosovë, më në fund. E kam pritur ka shumë kohë këtë udhëtimi, do me thënë dorim 2 dit edhe një nat, rezervuam tani në booking, një hyrje, në Prizren ishte shumë mirë, do me thënë vendodhja. Ishte pak, po tani që do bëm një nat dorim, kështu që. Rezervuam më parë një tjetër, aty në booking e tregonte që ishte më lirë. Pas i rezervuam, në nëndorish ishte dy fishin në asaj që kishim rezervuar, kështu që me zia më buam atë, rezervuam një tjetër edhe pak. Do ikim. Tani, do shikon që fa do marim e vete. Të? Ok, jeni pak shtrembër aty, po nuk kam çopë. Sigurisht që do e marrë. Këtë, ma keni pa shumë shpesh të veshur dhe ma pa shumë gropë. Prandaj, sigurisht që do e marrë. Ose do e vesh rrugës, nuk e di diçka të tjetër. Tjetër. Këtë, që ma dërgoj motra këtë herë, sigurisht që do e marrë. Do marrë edhe nga këto të bardhët. Njerën të e vesh nesë rrugës, besoj se këta. Edhe... Këta? Ose... Edhe këta... O zoti masaj kam veshur, i kam djeruj të zi, por që qise si më përqen. E këta jo, se shumë e hollë. Do marrë edhe... Këto streqe, spezeza, se janë shumë të ngrota në brënda, që që do më bajnë shumë ngrota aty. Dhe marrë pa tjetër, ka një gjinse. Këto që dhe këtyre u kam djerë ujtë të zi, do dhe i vesh rrugës, besoj. Po do marrë edhe një palë t'i kem, këto. Këto. Mendoj se mora disa gjëra që më duhen. Do të di tani çfarë do vesh nesër, por besoj këto. Edhe këtë. Okej, këto. Këto të tjera do i marr ti. Treqe. Do marr disa me fakt se okej, të ndrohen. Nuk e di sa do ndrohen, por që në gjithë do i marr. Për adrolën mora dorashka, kapuçin edhe shallin, një kështu golf, fustanin, getat i kam andej po thahen, do t'ja kisha ndarë që më parë po, hajde. Këtë fustanin, se kjo është gogja i trash, pas taj mora këtë kompleti, se edhe kjo është shumë i trash, edhe ma shumë shumë grot, po i vendosë kështu se e di që nështë do i bej prapë rëmbuj. Mora dhe këti e lekun, që t'ja vesh në bijup, që të mos ndje e pikere. Edhe po këto robot tona, tani duhet e zgjedhë dhe endri që do marri. Tu kam bërë edhe gjupin tim që ta kem ta vesh. Tani po me ndaj nga këmbët unë. Kam një palë këpuc, gjyrësht i vishnje, do me thënë janë të vetë me të këpuc që unë kam, se unë e kaloj dimrin me atlete, dimr behar atlete. Edhe po me ndaj të vesh ato, me streqe që mora, gjupin e math, do vesh edhe një 2-3 bluza poshtë, se ju të thoni ku do vesh ti që po vilesh ka qumë, po vendem që ti kim në brezo avic njërës. Atje duhet peshu ftot, sidomos në teleferik, kështu që do vishem i do ngjishemi edhe mos të ndjem pikere. Po, po mendoja që të vishe ato, ja 2-3 bluza po, gjupin e mas të zi, do me dhe një këto pinkun, se nuk do shkonte në ato kusët, kështu që po, mendoj sa shu dhe vesh, po i bjetë marrë edhe gjupin e zi të mas, kështu që do e mbushi makinën. Për një ditë që do ikim, do me thënë 2 ditë edhe një natë, makina plot me ropa. Nesë, do fute dhe termometri, shurupin adrolës dhe temperaturës, dhe do me gati make-upet,
Kryshe nesër kam vetëm për shtri flokët në mëngjes, të shpresojmë që të thajnë edhe geta të adrolës një fustan, e di çfarë kam vend tjetër për të thajnë. Mendoj se pak a shumë i kam bërë gati, por duhet të mendoj në një gjë tjetër. Duhet marrë drithra me vete, po s'ti haroj, dhe me thënë, më blem edhe andej, po pse mos t'i marrë nga shpia nga të qka. Plus edhe ja e të bluara, se adrola nuk i do të pa bluara, kështu që më duhet të marrë pa tjetër ato, mos t'i haroj, dhe bëjë edhe në një gjë nesër në mëngjes për adrolën, edhe po, këto, të telefoni nuk e di si po e le tani shtrembër, kështu kterrë mujt, dhe thin nuk e gjeta akoma do me thënë zemrën. Ky është problemi më i madh që kam unë për momentin. Zemrën që më humbi. Më filloj të mendoj tani çka duhet bëj gati tjetër. Po. Do ju updatoj prap. Do bëj gati këto make-upet, pas kam një laps. Marr këtë, jo. Po mendoja më mirë të marr këtë. Kjo është adrolës, ka pasur kapsa këtu brenda. Po, thash më mirë t'i fut këtu. Nxjerr më shumë kjo, edhe mundem të mbyll më shumë madhe. Po i fut këtu. Ky është rimeli më i saktë që më ka ngelur, kështu që më ka mbaruar kremi hidratues, kështu që do marr këtë të adrolës, antitjerës, kresh dhe këto napsat. Spongji, është brokoli, po do e marr se s'kam si vetje. Do i pres që këta lapsat, se... E dini ju kush mi përdor lapsat mua, kështu që... Okay. Një. Ky lapsi vetullave ka ngelur mikroskopik i shkreti. Në tani as nuk po e pres dot. Erdi shkatrusi. Okay. Edhe lapsat, më marr edhe këtë. Kësaj në fakt duhet i jetë pak mukat barbër thesh. Shumë i jetë, po nuk e di që e kam. Ju thashtë që do e këtë i shpim për bëzë dhe sa të gjej këtë. I gjeta. E do thërë ju po kjo gjë atë tjetër shkendor. Gjeta dhe rimelin. Ju thashtë që më kishtë unë për këtë farmacist që ma ka dhe motra. E gjeta. Do thërë ju ku e gjeta. Po shkrevati të adronës. E ka edhur adrolande. Edhe ka ngelur aty, kështu që unë tani lëvizat gjitha, do me thënë duket. Ka mërë një lemsht math, por e rëndësishme është i gjeta. Dy gjerat që më duheshin tepër, tepër shumë. Ka mërë lemshin, si që thash, po do e regulojmë. Nuk kemi zidhje tjetë. Gjeta edhe syzet, që do i dhe, do i dhe, do i vendos nesër. Më shkoj me gjukim, kështu që, pa, do i vendos. Kjo nuk më kishte umbër, e kisha tikë si shpari, sa shto e marrë. Do shta mund të filmojmë një qka, se jo. Ok, do marrim me këta. Qështë, po, do marrim me syze, edhe rimeli, që qëtë, do vendosë vëthin, dhe shikon ju që mundi tjetra ka një nuk përgjigjen tjetër që në dush. Ajo që thash do jetë kësaj që të zbarte dhe pak. Një gjë tjetër. Nëse unë do ju le për sot, ju nuk po shikonit asë gjatë. Nëse, sa kam filmuar nuk e di ashtu mjergun, po... Okej, okay. Po theja që do ju mbyll sot edhe bashkë të shqemi nesër. Se këtu është bërë një lëmsh edhe kam frikë se do dalë një aty pasaj do thotë. Po, mu se i kam në shpinë, në. Kështu që le fare. Natën! Hola! Hi! Par nisemi, kemi ndaluar pak tu të printojmë një certifikat familjar dhe një pasaport. Një certifikat personale për adrolë, se pa tjetër që du me i kërkojnë, edhe do nisemi direkt, se shkoj që mërë në orën 9 gjysëm, edhe unë i kisha premtuar rendri që do dilim në orën 8 gjysëm, do me thënë do nisesh. Nëjse, rëndësishme është që po nisemi. Çfarë thotë, ola, thotë çfarë?
Sa po erdhëm në Prizren, po tani duhet të gjejmë ku është shtëpia që kemi rezervuar. Nuk po e gjejmë dot, s'kemi as internet, as telefon. Po presim, pasi na thënë dikush para të na marrë. Duket se e gjeta, ta ndihmoj dikush këtu. Ta ndaj unë dua të vinë Kosovë, se këtu njerëzit janë shumë, të shumë, shumë, shumë. Ta ndihmoj dikush që kontaktuam me ata të apartamentit. Ascensori është i mirë. Kush është më i bukur atë ola? Ky apo ai tjetri? Ai ola. Oh, Adrola. More. Herë da do këndo. Turbina ja, Nina. Pastaj? Dali ti, Ali Pasha, more. Të shtrinon edhe ato. Jo pasha të shtrinë. Bravo të do. Vjen të rënd. Adrola, u lodhe? Adrola është bërë si babi kur pini t'i dhe qek. I'm feeling it. My bones telling me it's alright. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. It's not so innocent. Can you kick it up and now I want to. Ih, hola, nuk më ka dot. Hola, nuk më ka dot. Hola, nuk më ka dot. Op. Follow po plusin? Ha. Aha, ai në TikTok. Sa po plusin batikë? Sa po plusin follow? Sa po. Ke baba gjyshi? Normal ajo pun. Domate dhe mbërsakt. Nuk në ndaje të se, a i të se, të se, të se, frizërën. Domate? U e kam matem papurën? Ja. Që të krasë në qimit. A i dhe domate? Ti në di shqip dhe di shku. Kjesë e dhe të Babi, babi. Një është të dhe dhe nëndë kilja. 400 gram kemi marrë, ne? Bje 25 cent. Jo, 72 cent. Po harë e ndrosha ku? 72 cent. Kanë berë këto 4 kokra. Po, 72 cent. Ja, të duk. I kanë berë të 5 euro e 29 kilo. Këta i mora u? Monkey Magnus, 1,35. Po për atë rolë? 2,09. Dhe gjithë gjithë një në të 2 euro. 2 euro një, dhe me që ka 6. Po. Po, hajde, provoj mirë birën vendra se... Vedem se ishte lirë, përndaj e mojë. Sa ishte? Lanë është një e... Një e 59. Edhe, sa është në pjerë? 2000 lirë. I bujnë domate. Pas faj. Një. 2. 4. 4. Vaj. 6. 7. Go plus i 39 cent. 10. Temperatur mua. 39 cent. Go plusi dhe 25 cent gol dhe një vide. Në Shqipëri është 600, 650 lek. 650? Po. Po që anë? Që këtu është më njërë? Këtu do në të dhe. Këtu provojnë. Ti u tregoj pak tani ku do rrim sot. Këtu është dera, do me thënë hyrja. Edhe më pas ka këtë të robave. Tu ka kaldaja në të gjitha dhomat. Shqipëri kjo është
super e mirë. Këtu është kuzhina dhe salloni, do me thëmë bashkë, po dhe o tërgojmë. Këtu kishte këtë krevatin, në qoftë se duam që ta përdorim. Këtu është një dollap që ka pa fund gjëra brenda. Do me thëmë çdo gjë të mundshme e gjenë këtu. Ja. Edhe këtu. Do të pastrimi pastaj këtu. Është banja. E këtu ka një pasqyrë, lavamani, tualeti, dushi, kabina e dushit, një lavatriç. Këtu ka dushin. Edhe po, kjo është banja. I kemi dritën. Pastaj këtu është dhoma gjumi. Ka krevatin, ka dy kështu komodina, një këtu një aty. Ka ldaja. Këtu ka një dollap që ka peshqira, çarçaf, kuverta. Ja, t'ja tregoj më mirë. Ja. Çarçaf, peshqir. Edhe këtu ka hekurin, një tharse flokësh dhe guverta i organ. Po. Këtu ka edhe këto freskuset. Do me thënë kur tjetë vap. I kemi dritën edhe i kemi tek salonin. Hello. Hello. E këtu teta tefta që po gatuan. Teta tefta. Teta tefta? Që po gatuan. Ti. Ti re ti. Këtu kemi bërë lamshin, ne? Kemi dhjo profesionë shqip. Profesionë në smiqari. Igor i fel. Do me thaj me pak fjall, ka gjarat më të nevoj. Ka edhe libra, internet, televizor, edhe këte i rëmuj. Po nesër do e lem pastër, kjo ka rëndësi. Zdo e lem këshu si ashtë tani. Kush jeti? Tefta. Tefta në guzhinë? Do tefta. Një dere? Se? Po në gatua. Që do shere parë? Qa po ben Ola? Slime. I'm feeling it. Këta të dyja kanë futu i gjumit, njerë aty tjetra këtu, kështë në më bërë për shpërbit braveri, po i në një dhe kure logo dhe të putur. Nëse si do shpëtër në fund e dhe do flashë që në bashkë do qemi nesër, besi se do dhe i dita më bukur nesër. Shemi nesër. I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real. Po bëjmë gati ti që ma vash avash. Edhe më vazhdoj të jem e lodhur. Duket, më thënë nga sytë e skuqur. Po, që doja t'ju thoja është që këtë shpinë këtu e rekomandoj 10 nga 10. Dhe a ledi ku këtu, nuk është bashkëpunim fare, ata nuk e ka një derim që unë do peja video. Por që në pëlqeu shumë edhe pse janë që se vini këtu, mund të prenotoni. Po shkon e ndri të qojti sa gjera në fillim, edhe pas të do vish të marim gjerat e tjera dhe tiki. Ju se dim, unë arrova të thea të fortën, që kam arruar këpucët. Edhe nuk e di tani do me thonë se si doja bëj atje, këte i vesha këte. Ta më shte i kështu, këte u qupin, edhe problemi e në kam ka kembë tani. Si do iki unë në dëborë me atlete, për më te për atlete robë. Nuk e di. Te i mbajta këto gjinsët prapë se të përtoja është të ndrojshë, këto i kisha atje tje kurose atë tjera të një. Hajde ta shpërvaj pra këto, unë do i ki me atlete, një me gjinse. Sa për erdhëm në vend, me dhe
în Brezoviț, pe problemier și tu copie și herdăbor. E mi pa fat. Vishke mi ardhur me atlete pa qadr e pa gja. Se kështu është kur nuk merë informatat e dura, pra se ti kështë diku. Po tani po në ndonë dhe kjo gja tjetër, që po bje shije dhe dëbor. Si do e bëjmë tani, pëse di. Për lëndru. Po, së të lëndë ti kështë anë? Nuk të lëmë, pëse? Po nga që bje dëbor është blokuar unë. Po qa do bëjmë një tani? Do presim mos japi në një urdhër tjetër. Ku i ke, a ki foto për plusin? Ma jep qika. Tani paguam para se të futeshim këtu lartë për në Brezovic. Edhe ishte 1 euro për person edhe 1 euro për makinë. Shqy që paguam 3 euro. Tani me sa tha Endri, policia nuk të lejon të gjithë është pra arsye sigurie. Nuk e di një ose është blokuar rruga nga Bora, po... E di, po presim njerë. Megjithëse ne nuk kemi ku ikim në këtë dëbor me atlete, me paçadër e tjere. Se kam i den. Më duket se ashtu si qërë dhe më ashtu dhe ikim. Eri, babi, qërë. Në? Floçka, dedo, floçka. Ke gjenë e Vlorës. Kune? Kje ka Vlora? Vlora ka kodë mirë. Vlora me skin? Në vem skin? Nuk e duha me skin. Opa, mami! Opa, mami! Marka njeri! Atrëra, sa po ben? Pa erizaton gjamin babit? Për e bëndë të kukur? Okej, bravo, la vazhdo! Babi, si ndihesh? Për qatë? Që që babo të bëndë gjamin në figura? Ti ishte vetëm gjami pis, u ishte mirë. E shku do pis? Pa unë një gjatë e edhe aty dhe më shikon shtremër. Një që jemi njëtë pastër. Kemi ndaluar edhe jemi në Fushkruj. Kemi edhe 1 orë 36 minuta për të bërë deri në fjerë. Po do në Teadrola të shkonte në tualet, kështu që ndaloj edhe Indrit marrë një kafe, ta qoj edhe Adrolën edhe të ikim. Kemi edhe gjysmën e rrugës. Unë jam e vdekur, e lodhur, e këputur, nuk e di çfarë t'ju them, por shumë e lumtur që pas shumë vitesh shkova në Prizren, në Kosovë. Jemi super kënaqur, por më shumë do të flas në shtëpi, se siç u thash jam e vdekur. Mezi mbaj sy të hapur, mezi flas e këputur, domethënë nuk e di ç'të them. Pse edhe nuk ka fjetur shumë, bram pjetëm shumë vonë, mbaroj Big Brother-i shumë vonë, deri sa më zuri gjumë. Pastaj në mëngjes u ngritëm që në 7, jo pastrova qik shpinë që ta lija të pastër, edhe do më thënë nuk jam qlodhur fare, që më shumë dhe flasë në shpi. Ju thash mërëm që dhe flasë kur ti kemë në shpi. Erdhen super të lodhur, deri sa ngrën pak buk, pastaj fillë e Adrola më të grindur asë normal, lulla osë nga gjitha e rrugë. Thash për ju flas pak sot që të bëj edhe mbylljen e vlogut. Ua, më ndiki që nga djeli. Doja t'ju flisja pak më qartë. Që nga fillimi, do më dhe që kur jemi nisur, nuk kemi shkuar, që pa kemi bërë, e të tjera dhe tjera. Nuk e mbaj më nësa ishte ora kur unë nisë, pra u kam treguar në fillim. Më duket se nënt, diçka e tjilë, nënt më duket. Se di, ose në ndër gjysëm, ne, se që rëndësi ka kjo. Deri në Kosovë ishte mbi 200 km, me sa mbaj mend.
Tek rruga e kombit kemi paguar 5 euro. Pastaj kemi kaluar tek dogana, nuk na kontrolluan, nuk e di, ishin shumë të mirë, shumë të sjellshëm, edhe kur ikëm, edhe kur u kthyem. Pastaj kemi shkuar direkt te shtëpia. Siç u thash, na ndihmoi një burr aty se përndryshe ne kush e di kur do e kishim gjetur, ndoshta do ishim rrugëve, nuk e di. Nëse shkuam tek shtëpia, pam shtëpinë e tjera, ja u kam treguar edhe shtëpinë që ja u super rekomandoj nëse do shkoni. Pastaj dolëm dhe shkonim tek Kalaja. Por si fillim, shkuam tek dyqani me 1 euro. Dhe ja u tregova të gjërat për në videon tjetër. Pastaj shkuam tek Kalaja. Tek Kalaja ishte 2 km në kan. Duhet të bëje që të gjithë. Por që ja vlente, ja super vlente. Edhe pse u lodhëm, nuk putëm, nuk vesnim do të më. Ja super vlente. Ndejem aty pak. Pastaj zbritëm poshtë, bërëm një gjiro tek lumi. Pastaj shkuam bërëm bazar për darkën edhe për mëngjesin, sepse nuk donim që të argjonim shumë lekë edhe me të ngramën, kështu që tha më mirë po gatuar në shtëpi, duke qenë se kishim hyrje dhe kishim gjitha gjërat aty. Nuk ishte pse të shkonim të hanim diku. Megjithëse ushqimi ishte shumë lirë në Kosovë, shumë herë më lirë se sa në Shqipëri, po ne. Bërëm bazarin, shkuam në shtëpi, hëngrëm darkën, pam Big Brotherin. Pastaj gjum, normal, në mëngjes u zgjuam edhe u nisëm për Brezovicë. Të gjithë eksperiencën ja u kam treguar aty, deri në një pikë. Pastaj vendosëm që të ktheheshim, mos ngjiteshim lart, sepse po binte shumë borë. Edhe makina filloi të rrëshqiste, ne nuk kishim as goma dimrore, as zinxhira. Gomat e makinës tonë janë katër stinët, me sa më ka thënë Andrison, nuk i kuptoj të gjëra. Edhe po fillon të rëshkistim, kështu që i thash Andrit në mirë, hajde të ikim, se nuk kemi ardhur të pregatitur. Qa bërë në ola? Po mba u o dashuri. Kur të vim njërë tjetër, i thash do vim më të pregatitur. Ne i se zbritëm, edhe pam që bëshë ski edhe diku në Preval. Unë mendoja se ishte shumë larg Prevalla, po jo, ishte aty, i gjose themi atë. Të vendim. Dolim në ndalonim, si shtash, por binde shumë, po shumë. Kështu që e lam, i kam fare. Pastaj, e shkuam tek Abi, qarshia, në që se të mire dhe këta, pam pak aty. Pastaj, shkuam tek një qendër tjetër, që më duket se kishte galeria, nuk e dini, nuk jam e sigur për këta, por që ishte shumë e madhe, paka shumë si Tegu, shumë e madhe, me shumë yrje. Atje shkuam tek Lodrat, edhe kaq. Pastaj rrugës pashur një dyqan tjetër me 1 euro, edhe normal shkuam edhe aty. Shkuam morëm ushqim tek Burger King, edhe u nisëm për rrugë. Këto kemi bërë. Paka shumë ja u përblodha të gjitha, se ja u kam shpjeguar tek video, por nuk e mbaj mend çfarë kam shpjeguar. Kam filmuar shumë edhe shpresoj që nuk e di këtë video në ta vlerësoni, sepse jam munduar, të them të drejtën, jam munduar shumë të kap çdo gjë që kemi bërë. Nuk e di sa ja kam dalë, por që nuk e di, ju do e shikoni, do e vlerësoni edhe po. Kaq. Tani u do bëj mbylljen e kësaj video sepse dua që ta postoj, që të jetë në kohë reale, jo pas 10 ditësh, ashtu që është bërë gjithmonë, jo, këtë herë do editoj, do e postoj shpejt e shpejt, sepse filmoja, editoja, do me thënë, filmoja prapë, editoja edhe kam pothuaj se gati, kështu që do fut edhe këtë pjesën, do shtoj edhe në gjë që kam ngele, edhe do postoj. Kështu që pa. Unë shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer, si gjithmonë mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe, edhe ne pas do të qemi, si gjithmonë, në videon e radhës. Mua, ju pu dhe ju kusha për të gjithë, bye!